Gjatë kësaj të diele, pritej që liderët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën, bashkë me liderin e vetëvendosjes Albin Kurtin, të takoheshin për të nënshkruar ose jo draft marrëveshjen e lëvizjes vetëvendosje në mënyrë që kjo e fundit të ishte pjesë e qeverisë së re. Por ky takim është shtyrë për ditën e hënë orën 10. Lajmin e ka konfirmuar për Radion Europa e Lirë Erzend Vraniqi, zëdhënësi i vetëvendosje. Ai tha shkurt se takimi është shtyrë për disa arsye personale dhe private. Dy nga pikat e marrëveshjes së propozuar nga lëvizja vetëvendosje janë që dialogu teknik të udhëhiqet nga kjo lëvizje, ndërsa kërkohet rishikimi i procesit të deritanishëm të privatizimit. Koalicioni Lidhja Demokratike, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën, llogaritet e mbështetjen e lëvizjes vetëvendosje që të marrë postin e kryetarit të parlamentit dhe të formojë qeverinë.